Jemi rikthyer, vijem të jemi drejt për sërreti së bashku me Studio Live, ndërsa në dalimi në një zhvillim të rëndësishëm, bëhet fjalë për një vendim i cili duke se nuk na ka dhënë një datë sa i takon edhe çeljes mbajtjes së konferencës së parë ndërqeveritare për çeljen e negociatave të Shqipërisë për antarësimin e saj në Bashkimin Evropian, se cilët kanë qenë faktorët, arsyet dhe se çfarë është në këtë mbledhje të mbajtur në Luksemburg nga Këshilli i Çështjeve të Përgjithshme në Bashkimin Evropian, kam në një lidhje të drejtë për drejtë nga redaksia jonë informacionit kolegen Suada Mehmetaj, e cila e ka ndjekur që prej fillimit këtë zhvillim që lidhet me integrimin e Shqipërisë, por edhe të Maqedonisë së Veriut në këtë kuadër. Suada, të përshëndes, çfarë është sot në mbledhjen e realizuar në Luksemburg dhe ndalemi pak në atë se çfarë ka thënë ministria e Portugalisë një herësh edhe zëvendës presidente? Përshëndetje Migena, në fakt ka qenë një ditë intensive sot në mbledhjen e Këshillit të Çështjeve të Përgjithshme në Luksemburg. Fillimisht u prit, le të themi, me shumë nota pozitive fakti se mund të merrnim ditën e sotme, mund të përcaktoj edhe data për mbajtjen e konferencës së parë ndërqeveritare të Shqipërisë me Bashkimin Evropian, duke marrë shkas edhe nga deklaratat e shumë ministrave të jashtëm përpara mbajtjes së kësaj konference, duke filluar nga ministri i jashtëm gjerman Michael Roth dhe ministri jashtëm Slovak apo ai Sloven, të cilët kërkonin dhe theksonin me nota shumë të larta që Shqipëria dhe Maqedonia e Veriut kishin përmbushur të gjitha kushtet, le themi, për mbajtjen dhe përcaktimin e datës për konferencën e parë ndërqeveritare të këtyre dy vendeve me Bashkimin Evropian. Fatkeqësisht, pas diskutimeve të shumta, siç e theksoi edhe ministra e jashtme e Portugalisë, Ana Paula Zakarias, në konferencën përshtyp pak minuta më parë, nuk është arritur në një dakordsi mes 27 ministrave të vendeve anëtare për të përcaktuar një datë për mbajtjen e konferencës së parë. Kjo dhe për kornizën negociuese. Nuk është arritur ky konsensus, siç e theksoi edhe pas pyetjeve të gazetarve, ministria portugeze, ose një nga pengesat më të mëdha në këtë rast, është fakti ose problemi që ka pasur mes Maqedonisë së Veriut dhe Bullgarisë në lidhje me identitetin dhe gjuhën maqedonase. Pra, Suada, është kjo pengesa, është ky penalizimi që ka bërë që të mos jepet një datë për mbajtjen e kësaj konference, pikërisht veto e Bullgarisë ndaj Maqedonisë? Po, në fakt ka qenë pikërisht kjo shkaku që ka shfaqur, ose këto kanë qenë problemet kryesore. Për këtë nuk është marrë, le të themi, të kemi edhe një datë në lidhje me mbajtjen e konferences së parë. Pra, është herë e parë që Shqipëria shkon në një summit ose në një konferencë të tillë, ku nuk ka pasur asnjë vend antar kundrejt Shqipërisë, por është deklaruar gjithmonë, siç ka ndodhur edhe vitin e kaluar dhe të paktën në dy vitet e kaluara, ku është dashur të mos ketë një ndarje mes Maqedonisë së Veriut dhe Shqipërisë, dhe që për të dyja të mbahet konferenca e parë ndërqeveritare së bashku, dhe siç duket kësaj here Shqipëria është detyruar deri diku, ose ka marrë mos mbajtjen e kësaj për shkak të problemeve të Maqedonisë së Veriut. Meqë zonja Zaharia, ministri e punëve të jashtme e Portugalisë, edhe një herë zëvendës presidente e presidencës në këtë rast, ka thënë që me gjas ose shpresonte që një vendim për një datë të caktuar për mbajtjen e kësaj konference mund të merret gjatë kohës që e merr Slovenia presidencën e radhës së Bashkimit Evropian. Kur pritet të mblidhet ndërkohë dhe kur mund të jetë kjo datë e rëndësishme që pritet të mblidhet pra presidenca slovene në kryesimin e Slovenisë pra për këtë çështje? Në fakt, presidenca slovene merr pikërisht 6 mujoshin e presidencës së Bashkimit Evropian me një korrik deri në 1 janar të këtij viti. Tani, duke konsideruar, nuk ka akoma një datë të përcaktuar qartë se kur mund të mbahet një konferencë e parë ndërqeveritare, ose të paktën kur mund të përcaktohet se kur mund të kemi një datë, por që ajo çfarë insistoi të paktën në konferencën e sot me ministria jashtme portugeze është pikërisht nevoja për zgjidhjen e problemeve që ekzistojnë mes Maqedonisë së Veriut dhe Bullgarisë për përcaktimin e konferencës së parë. Konkretisht 6 muaj, konkretisht nuk ka ende një datë konkrete. Nuk ka një datë, por fillohet me një korrik deri në janar, pra 6 mujorshin e ardhshëm ndoshta mund të kemi një
vendim dhe miratim për një datë të caktuar për mbajtjen e kësaj konference. Po, duke marrë në konsiderata dhe faktin se Shqipëria shkon, le themi, ball hapur përballë gjithë këtyre vendeve anëtare të Bashkimit Evropian, duke qenë se ka përmbushur të gjitha kërkesat e kërkuara nga vendet anëtare për mbajtjen e kësaj konference. Kështu që e vetëm një gjë që shpresohet të kemi, le themi, është zgjidhja e këtyre problemeve që ekzistojnë mes Maqedonisë dhe Bullgarisë. Pra, Shqipëria nuk është përmendur për asnjë moment që ka probleme në aspektin e mbajtjes konferencës ndërqeveritare dhe për caktimin e një date. Vetmja që na pengon është Maqedonia e Veriut. Gjatë gjithë konferencës që ndoqëm live, e vetmja gjë që është theksuar nga ministria portugeze ka qenë pikërisht fakti dhe nevoja si pasaj për zgjidhjen e problemeve që ekzistojnë të Maqedonisë e Veriut me Bullgarinë për të përcaktuar më tej edhe datën e konferencës së parë ndërqeveritare. Mirë, Suada, e di që je shumë e angazhuar për të zbardhur të tjera deklarata, qëndrime, konferenca që vijojnë të mbahen ndërkohë në Luksemburg edhe për çështjen e integrimit të Shqipërisë. Falenderoj për këtë raportim të drejtë për drejtë nga redaksioni i informacionit, e ndërsa bashkë shihemi në lidhje të tjera.